Zona e plajit një nga zonat më të bukura dhe më të frekuentuara gjithë sezonit veror, nuk ofron kushtet e duura për pushuesit. Ajo që të bie në sy sa pëfutesh në rrugicat e saj është kanali urave të larta, i cili me rritin e temperaturave është këthyër në një vatër infekcionësh për banorët. Imbuluar nga kalamishe dhe imbushur me mbeturina, kjo kanal është një rezik sidomos për fëmijët që luajnë pranti. Unë si jam kësaj lagje, po kjo kanali flet vetë së është nevoja me folë unë apo dikush tjetër. Unë jam të një kanal tjetër. Eh, me këtej kam 25 vjetë që jetoj anë kanalit. Asë nuk kam par, asë një më, një fëmi që punon në bashki. A ka fëmi, se po tjenë të rritu do këshin ardhur. Ta punojnë me parti. Asë një lojë parti nuk vjenë. A me ndoni që këj kanal është burim infekcione? Mendoj? ndoj, kjo s'ka pyetje. Nuk do të pjujtje kjo, që është burimi të eksioni apo sështë. Sepse flet vetë kanali, jo njerëzit. Njerëzit fshien nga televizori, se kanë frikë. Nga e vërteta nuk kanë frikë. E vërteta flet vetë. Pa të kalosh pak matej. Pa të kalosh matej atje në plera, në, në, në pislëkun më të matë. Kanali ujrave të larta përshkon shumë lagjit të qytetit të Durësit dhe në asnjë një prej tyre nuk është vëndor për pastrimin e ti. Ma dje zonë në zonën e ishkonetës në periudën e dimrit, kur shirat janë të shpesht, shkaktojnë edhe për mbytje duko futur ujt dhe në shtëpite banorve.